Një moshuar vjen me autoambulancë nga qyteti i Laçit. Shkak janë goditjet në kokë. Për mjekët, është rast jo i lehtë. Si ke emri? Sania. Sania, çfarë shqetësimesh ke? Vetëm të vjedhur. Vetëm të vjedhur, po? Dhimbje koke ke? Po. Dhe si që referohet pacienti, është me dhimbje koke dhe të vjedhë, është referuar nga grupi urgjensë 107, që është kanë gjetur të rrëzuar në shkallë, është transportuar me personel mjekësor ndihmës nga spitali Laçit në përmjet 107-ës në spitalin tonë në urgjensë e traumës. Me qënë se pacienti është e pa njohur, po ne është kemi një referencë vetëm që është rrëzuar, ka nauze dhe të vjedhë, ka një traumë me shoqëruar me otoragji, gjë e parë që bëm bashkë me personelin ndihmës, me ndihmës anestezisë, me infermier, atëherë do të shohim në skane që të marrim pamjet imazherike që çfarë ka ndodhur realisht me pacientin, cili shkaku që ka rrezuar pacientin dhe ka provokuar këtë gjakderë nga veshi dhe traumën e kokës. Më njëherë po shkojmë në skane ta shoqërojmë që të mos humbasim kohë. Shkojmë te skane për të parë dhe bëjmë imazherike. Unë isha vërtarë, këtë të betonë të vijë,